Këtë të nisim, përshëndesim, ku ta fillojmë e ku ta mbarojmë të ditë. Seven, çka ka? Të hënë që startojmë treja. Çka ka? Po, në aspektin e kontekstin më saktë futbolistik, mund të përshëndesim shumë ekipe. Po ka pafund më gjë. Po sigurisht që ka dhe shumë fenomene sociale të ndryshme, të cilat mund të përshëndesim shumë njerëz. Po, mund të përshëndesim. Për te asaj, përshëndesim ekipin e Apollonis. 1. Pse? Ra nga kategoria. Përshëndesim arbitrin asaj ndeshje i cili ishte jashtëzakonshëm. Me sa duket kishte shumë qejf lojën e rugbyt. Dhe lejonte që të bëj me bryla, me goditje. Ai ka është tifoz anglez dhe le lojën si britanik. Përshëndesim Real Madridin. Përshëndesim. Ne një duart rokitje të fortë për madrilenët, të cilët si vjet janë me zero titull. Ka problem, nuk ka problem sepse ndodh kjo që vjen nga një vit. Përshëndesim ekipin e Interit për këtë fundjavë. Ato ti përshëndesim se na ka nisur shumë lek nga durët e ekipit. Dhe kulmi është kur Duart Roquete dhe një tifoz i Interit përballë dhe është realisht. Realisht. Ai e beson me vërtetë këtë Duart Roquete. Muzika. Ah, thash më ishte Rudizmu ta kam thënë çimi herë që një nga titujt e Interit është Nella Gioia Nel Dolore, që do të thonë në gëzim dhe në dhimbje. Po, kështu që ato kanë qejf dhimbjen. E duan janë tifozë që po surraf Interi, do të thonë nuk e kanë. Ato jetë Christian Grey të është Shades of Grey. Ai është me Interin, është me Interin më. Është e duan dhimbjen më, duan humin. Duan të jenë dobët, a kupton? Për pos kësaj në realitetin social ka. Fal, se si tifoz i Tiranës do përshëndes edhe gjithë ato lojtarët që luajnë me Kukësin. A po. Po, e po t'ju vitur, pra nuk fitut as një derbi, nuk fitut absolutisht kampionatin, jo as kupën, po Por, Mateo duhet përshëndetur gjithë tifozët e Tiranës, të cilët e kanë mbështetur gjatë gjithë kohës, jo me ironi, por duhet realisht përshëndetur. Jo, ato e kanë mbështetur ekipin, po unë thjesht tash e kisha për lojtarët. Për mos e qëndruar Mateo vetëm në futboll, sepse ka shumë gjëra që sot do t'i përshëndesim. Ka shumë situata ndryshme të cilat meritojnë një vëmendje të veçantë, shumë serioze dhe një shenjë respekti nga ana jonë si të rehat me. Nga vendi, rajoni dhe bota. Nga vendet shqiptare, shqipfolse, por edhe për tek saj shumë këngë e bukur kjo në sfond, Juma System. Ndërkohë që do të shkëputemi për pak. Para se të shkëputemi, është java Eurovisionit dhe med. Insta Takeover është nga Ilhaj Dadani, që do na çoi foto dhe kishte shkëlqyer në tapet në kuq atje. E pa parë. Bravo, pra që me Viz Poshtë Albania në Instagram mund të na ndiqni dhe realisht mund të ndiqni live të gjitha postimet që do të bëjnë në kohë reale Ilhaj Dadani nga Eurovisioni. Në fakt do të mundeni që të informoheni automatikisht për çfarë do lloj gjë. Direkt, vetëm na ndiqni. Tani thën kjo, do të shijojmë Loyal nga Chris Brown dhe do të vi me temën, që është shumë interesante. Me temën. Ja ku erdhëm këtu, por gjithmonë vim së bashku me Vodafone. Vodafone.al mos harroni dhe spotet Vërdall për të kuptuar dhe për të mësuar të gjithë ofertat që shumica për jush e din, sepse gjithë kanë Vodafone Club, normale. Shumica, po. Shumica. Dhe ata që nuk kanë, bëjnë gabim që nuk kanë, fakt, kështu që i ftojmë që të bëjnë pjesë komunitetit më të madh në Shqipëri. Ndërkohë që rikthehemi tek rrjetet tona sociale, i përmendim edhe një herë, ju themi që jemi në Med Albania në Facebook, jemi në Med.al, është super website i punuar me gjitha informacionet. Çfarë ndodh nga showbizin, botën muzikore, sigurisht që ka informacione për emisionet tona që janë të shumta. Mund të futeni pra atje të na ndiqni live stream në televizion, të na ndiqni live stream në Med Radio 105.7. Të gjitha të mirat e botës, sigurisht dhe kanali jonë në YouTube, pra Med Albania, për të parë të gjitha emisionet të qëruara, pastruara, mjetet. Keni pafund mundësi, mund të shikoni televizor, radio, kompjuter e tjetër, ku doni. Por kemi edhe një temë. Kemi një temë që është specifike për emisionin tonë, për gjithë ndjekësit tan besnik të trejave, trejgjistat, është në Facebook Funny Topic dhe thotë cila është gjëja më qesharake që keni dëgjuar nga një polic. Tani pafund ka Barcaleta me polic, po e preferuara ime ngelet gjithmonë ajo. Kush? Po që kishte mbledh komandanti i policisë, i kishte arrestuar, e kemi thënë edhe një herë në fakt për gjithë ata që nuk e dëgjuan. Dhe i thotë do të testoj, thotë njëri prej policëve, pra për të kuptuar a ke inteligjencën e duhur që të qëndrosh në këtë rajon policor. Uor. I thotë sa bëjnë 3 plus 3? 50 policë. Po si po 5 mo idiot, i thotë ai, edhe në mbështetje policisë të tjerë, thotë jepi dhe një shans. Okej, ja, jep dhe një shans, sa bëjnë 3 plus 3, pra 7, i thot polici, po idiot, o ignorant, i thot, po, jepi dhe një shans, shansi fundi, i thot, sa bëjnë 3 plus 3, i thot, 6, i thot polici, jepi dhe një shans,
Të pa parë pra policët. Unë kam ardhënje të të mirat botës me ata. Po, e kam parasysh, në kanalu 1000 herë kur unë kam rastis me Rudin dhe vim këtu. Herë fundit ishte shumë e bugur, ndërkohë që i fliste Çlirimi, se kështu ja vuni emrin atij që i fliste në kufi. O Çlirimi, tha, a kemi përqindje, tha, do të na kapësh. Ne s'ishim fare nga bim, faktikisht ishim me 120 rrugë ditësore. Po, kishim bërë një shkelje të vogël. Uroj që mos jetë do kush nga komisioni që duhet të shkoj prapë nesër se radha ishte radhë. E, pa parë fare. Shteti shqiptar, mendon ai shumë. Si tha, ke 5 ditë kohë, po kemi çtu në diel përpara. Shikoj, ke 5 ditë kohë, sot është e njëjtë, nesër nuk mundemi, por të çtu në diel jemi pushim se jemi shtet, ta kështu që gjej kohë kur duash. Përpos kësaj, shkoj sot si në orën 9 të mëngjesit dhe ishte një super radhë. Sigur ata po ndanin 200-300 mijë lekë, jo sigur do ta jepje ti. Normal. Do ta çun. Ç'a pretendon tha? A mendon se është me herën e parë? Mendon se mund ta bësh pagesën? O vllai. A mendon se është kaq e thjeshtë të bësh një pagesë 200 mijë lekë? O të lutem. Më fali thash, nuk e dija që duhet vit 2-3 ditë radhazi. Po ku bëhet kjo pagesë? Shiko, do të vish 2-3 ditë, do të presësh në radhë dhe kur të arrim ne, do të japim një datë të saktuar që ti të vish pas 2-3 javësh ta paguash. Ja, ishte një mrekulli e vërtet. Ishte një lehtësim, edhe është një lehtësim i jashtëzakonshëm i shtetit shqiptar që ti të shkosh në komision dhe të bësh pagesë. Po mirë, të lutem një pyetje, nuk funksionon kështu në mënyrë futesh online tak pagu. Po kanë internet gadal. Ah, është Pentium 3. Është Pentium 3. Kurse un di ta situata reale me policë, për shembull që ja fusin kot te jo ishte kuqë ose ishte kuqë dhe ja fut nga funi. O çu, un kom gjithë ditën në asfalt tash do e bona gabim punë modha, kupton, ndërsa ti oso gjobën. Është shpreha policëve, kam gjithë ditën në asfalt. Është e vërtet, në fakt, herën e fundit që ishim me Mateon, morëm një gjobë sepse isha me të kuq, që është e vërteta, e pranojnë, ndërkohë që realisht i thashë që kisha një nxitim dhe një audhë dhe një problem, dhe nuk të reguan mirë kuptimin minimal, si punonjës së shtetit, përtej se i thashë, ok, nuk ka asnjë problem, ma vendos gjobën nëse çfarë meritoj, pra, cila është gjoba që duhet të më vesh, vetëm të lutem duke qenë se kam urgjencë, nxito pak në kohë nëse është e mundur, bëri një 10 minutë, 15 minutë, pra duke diskutuar me njëri tjetrin se çfarë do të bëjnë, dhe më në fund më vendosën gjobën që realisht meritoja. Kështu që na cari me sipër i dhash një përshëndetje të veçantë, e përshëndeta për inteligjencën që kishte, për mirëkuptimin që kishte, për qytetarë. Etj, etj, po ai nuk e dha veten, ndoshta se kuptoi, si vën fajin. Nuk kuptoi as edhe një gjë nga ironia. Pak duhet të jesh i drejtë për drejtë me policën. Problem ka, ç'problem ka? Janë mbretër, si shkodë dhe besa, mbretër është. Pa parë. Pas pak kemi sa denoncime shumë interesante, ç'ndrojnë. I wanna fuck the police. Me shef, të thash që ka online më rudizmo, ka online, po jo për pagesën që ti jesh ti lehtësuar, a kupto, ka online për spion ligun. Ka online, do më thënë, mos ta kapim dhe në këtë aspekt që spionoj. Po në qëfar, për qëfar e ke fjallin? E kam për lehtësimin që ti mund të denoncosh online, dhe. Me komisariati online mund denoncosh dhe janë bërë plot 850 denoncime. Për qëfar? Po për arsye shumë të ndryshme, nga parkimi që parkojnë njerëzit, se tani në shtëpi kemi 7 makina, kupto, pa çka se jemi 3 pjesëtar, se ti babi ka 2 barallëqe të gjitha me radhë. E fukaralliku, domethënë s'kemi bukë me ongra, kupto, na erdhën karkalecat mojtunës. Dhe duke pas 7 makina, jemi ata ragos ditë për ditë. Jemi ata ragos sa ditë për ditë. Jemi në pallate dhe a kupto ku ti parkojmë dhe detyrojmë ti parkoj ke hyrja teatrit. Ai teatri vjen i lodh nga puna, merr telefon, thotë: O dha, thot, ky ka 7 makina, ka parku po shpistime. Ani merr telefon apo bën një hap rrjetin e ti 3G, klikon dhe... Rrjetin e vet 3G, tak tak, i shkruan atyre. Ja, zakon. E shikon mos ka bërë gabim ortografike. Pas 4, më falë se tani e pash dhe është viti 2017. Më falë se më kishe marru oferta. Se mua më ka ndodhur për shumull që komunikoja njëre një kohë, se është rast personel, komunikoja njëre një kohë me një gocë. Dhe mo që bëhet i thash do dalni për një kafe, ishte prill 2012 dhe përgjigja më vjen gusht 2014. O, sa bugur! Më falë se tani e pash. Tash ta kam shkuar para 2 vjetës. Jeta ime ka vazhduar, unë jam finjur, kam një nuse në shpi, shritë quni. Nise, shumë interesant. Nise, dole pive kafe më? Dhe me polisë, jo, dola, kotë për kuriozitet. Qëfar të shtyu, ku të përgjigjesh? E bugur jo. Nise, kërkon dhe një vend pune, kjo ishte ideja. Qas bëjnë njerëzit, çudira. Edhe policët tani 850 denoncime. Jam shumë kurioz, do t'i shohin direkt apo ti do të ankohesh për një vend parkimi sot dhe do të vi përgjigja pas 3 vjetësh? Shiko, varet. Nëse kanë Vodafone, a kupton, mund ta shikojnë direkt. Nëse nuk kanë Vodafone, ka probleme rrjetja deri atje dhe nuk mund ta shikojnë. A kupton? Po nuk është problemi, është që për çfarë denoncojmë ne? Po çfarë denoncojmë? Për shembull, rastet e denoncimit ka pas pafund për zhurmën mbas orës 10. Zhurmë mbas orës 10. Jo, për këtë bëjnë mirë. Për këtë bën mirë, domethënë mirë, dakor. Robi tani në orën 11 mëngjesit
Qa po dhe li Rob Flanqiu? E, ama o vaj. A e interesi tani. Të lutem. Rit tjetri punë derin 4 njësit, punon në Facebook ti, që një më djetë. Qiko, për mendimin tim, për fajn e zhurmës, mas orës djetë, nuk është e kam fajn njërzit. E kam fajn palatët e reja, që ndalë me karton gjes. Ara, mund t'i thush, ankesë të policia, mund t'i thush ati ovla kur vesh shorapet mos bëj zhurmë. Vaj. Se po t'gjon gjitha. Është ka dyon. Lan dhëmbët tjetrit dhe ti dëgjon kur të mbushje dhëmballën sa që hollësh. Macaroj farë më dha. Macaroj farë më dha. Po kur la kokën. Është edhe tullaci kërcet të taf kultaf. Aty bi ujti. Po të macaroj farë. Përveç kësaj ka pas si thash raste të parkimit, ka pas këto janë shumica domosdoshmë. Raste parkimi. Po, që pse më atë i shkruaj. Po pra, kam pushime një shqiptar nuk sa ankohen sepse ai ka zënë vendin e parkimit në një vend që nuk lejohet. E mira është, ankohen sepse ka zënë vendin e parkimit në një vend që nuk lejohet. Por që unë e zia gjithë kohës, si guxon bexheti. Fiks. Si guxon bexheti në vendin ku më kam parkuar një muaj. Po kur ke njerëz që marrin kështu dhe nisma që vënë gura, vënë kështu. Jo, është pa park. Jemi të jashtëzakonshëm. Po jo ti aty. Po pra, mes rrugës vesh tylla, është e imja. Jo, nuk e kanë sisteme metalike shumë të sofistikuara, janë nga ato që Viles komshiu im tani është zotrice, e ka zbukuruar dhe ka bërë ekologjike atë. Nuk ka përdorur metal, nuk ka përdorur beton. Pse çka ka përdorur? Ka përdorur drur, drur, cilin e ka lyer të bardh me jeshil ekologjik shumë bukur, e ka arritur me një plock që ta ul dhe ta ngrej atë. Është jashtëzakonisht. Por lajmi i vërtet i gjithë këtyre që thamë, nuk është kjo, por lajmi i vërtet është që aplikacioni gjendet në Play Store dhe Android. Jo, jo, ka pas raste që është denoncuar dhe vet policia. Pra, ti ke parë një shkelje dhe e mira e kësaj gjëje. Bravo, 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 kjo është për të pushtetur. E mira e këtij lloj mekanizmi është që ti çon foto, ke prova pra. Ti ba bën foton direkt, si shtetet ti gjendet aplikacioni, pa bën foton, fap ja nis policisë, okay, ja nis komisariat. Okej. Po mund ta gjejnë gjithë qytetarët, pra se kjo vlen. Ja, thuaj. Aplikacioni gjendet lehtësisht në Play Store për telefonat Android. Dhe në iOS për telefonat iOS në App Store pra. Për Alcatelin. Për Alcatelin. Po. Përdorimi i tij, përdorimi, do të jetë së shpejti në App Store, më falni. Përdorimi i tij është në gjuhën shqipe, pra nuk do të keni asnjë problemi. Shumica prej nesh kanë telefona smart, telefona inteligjent. Kur të bëni foton, mundohuni të vëni filtrin e dur se policia tash. Po, se nxir policin siç është i dërsitur gjithë ditën në diell, ë. Mund të bësh diçka, një filtër, një kështu. Dhe vazhdoni. I adhurojmë ta. Për sa i përket policisë, nuk e di se sa do i zbatojnë këto që kanë nisur. Jo, policia mund të ketë çdo lloj problemi, por një shtet i mirë fillon dhe ndërtohet nga vetë ne. Nis nga vetja pra. Aplikacionin e ke, mundësinë e ke, tregën e Vodafone-it e ke, një foto është larg dënimit të një polici që ka bërë një padrejtësi ose të një bashkëqytetari. Tani ikim te një njeri i çmendur te Miley Cyrus, e cila çfarë s'ka postuar më? Sëmuret nga këmbët, poston të çarën. I raft të pikë. Jo. Ja. E dinim. E dinim që kishte probleme ujë në naftë. E dishnim. E dinim që kishte probleme ujë në naftë, është bërë një kontroll, Ministria e Energjisë ka kontrolluar rreth 100 ca subjekte, 130 eksaktësisht, dhe në këto 130 subjekte, çu të kish prisja që të kishte vetëm 2-3 që i plotësonin të gjitha kriteret e ujit, e ujit. Se naftë paka, naftë. Por naftë. Por ka dalë që një 70 janë paralajmëruar dhe 23 të tjera i është bllokuar licenca, pra se cilësia e ujit ka qenë skandaloze naftë. Ore, ku shkon ti më? I kemi bërë filtra dhe makina me plot gurë. Ç'a gurë më? Mu bë makina me verzë më. Dhuni verzë, makinën më. Ishte uj skandal. I mora i bën analizat e feçes makinës. E kontrollove mëngjes, e kontrollove mëngjes. Ori bën analizat e feçes. I doli ishte me verzë valla. Është bërë ta çosh makinën te neurologut, merr fare. Por për tek sa ai duhet të thonë që Shqipëria. Paktën merr uj se lita valla, uj bovilla valla, tash i vjen keq. Pas këtij kontrolli dolëm në konstatime të jashtëzakonshme që Shqipëria po, Shqipëria ka resurse të jashtëzakonshme, i kemi hidrokarburesh. Do bëhet kontroll. Sidomos në malet e Zagorisë, në ujin e ftohtë të Pelen, po. Kështu me radhë gjetëm burime të jashtëzakonshme për të furnizuar makinat tona. Tani 23 u bllokuan Rudo. Ore, kur shiko, 23 janë bllokuar dhe gjiknuri është goxha serioz. Pse? Po, goxha i vështirë për t'ia ndryshuar mendjen. Po. Pavarësisht se po bëhen përpjekje të ndryshme me fjalë, mundohen ta bindin. Po mi më, a ka është më fort se mua Julio, nuk e kam në kontroll. A ka kontrolla për shembull për atë që si quhet ajo gjëja ku e mushin edhe ato numrat, makineria? Ajo jo, nuk ka. Nuk kontrollohet. Tani po kontrollojmë cilësinë, do të kontrollosh dhe sasinë ti? Ah,
Avash. Por se për shembull unë ishti 10.000 lekë në të njëjtën firmë, në karburante të ndryshme, një njëti çmim edhe shigjeta nuk më rrisoi, tash e ka problem shigjeta ime. E ka problem makina jote pra. E ka. Më raft të pikam. Ja, për shembull vllai im ishte një person i cili dyshonte jashtëzakonisht që i bënin hile të firmës. Edhe gabime ka. Dhe një të shkuar te karburanti. Mamush bidonin gjeshkë. Mamush bidonin i tha. Po kështu bëri kështu kështu. Njëti dal fix bidoni, po tani. Çka do bësh? Tani ka ngel komplet kështu. Si ka ngel? Po ngeli o 6 litra plot. Ti thush mamush 6 litra 200 lekë. Po kanë ata se kanë një çelës. Po kanë çelësin pra. Çfarë do ti bidon? Bidoni. Po, një sekond. Tak. Okej, e mbushit. Na vlla. Por e çon makinën te mekaniku dhe i thash çfarë problemi ka makina, i thash se po bën nazë kështu. Ore, ke makinën të dehidratuar më tha mua. Ai e dhuj ti. Vetëm naftë, mos jedh më vetëm naftë, thash, është vat djersin makina. Ka filluar tani jedh makinës antidjersë rrodat. Ka më uftë. Ka unë djersa. Ka më uftof makina vlla. Po të merre kështu, megjithatë, për tu përshëndetur është deri diku nisma. Për kontrollin e... Si qa për tu përshëndet, nëse kanë... Po mirë, o ti themi qa... Kanë 2 vjetë më burë 150 karburante. 150 karburante janë nga Tirona në Durrës. Sa karburante janë Shqipëri? E po tani, shumica e shqiptarve punizohen të këtojnë 150. Po, aty është, po. E kam prasysh. Për tu përshëndet është gjithesi. A bombi i durata dora. Ja ku është momenti që të lexojmë komentet tua, po farë se lexojmë komentet rrut, të lutëm, gëzuar, si fillim. Po, su lutë fare. Ja ta bim një gëzuar, Pima, vash gëzuar me Vodafone, ju e dini tashmë, Vodafone.al dhe spot vërdal për përmarrë gjithë ofertat. Tani falë të rëgës e Vodafone-it, ju keni komentuar dhe unë për i letëzoj. Granta Buç ka thot për temën tonë, mi mbrëma Matheo dhe Rudis. Mi mbrëma, Granta si e. Ju uroj një javë të bugur, thot, falenderit, dhe ne të urojmë një javë të bugur. Fillon komenti, nuk më ka rënë rastit të them të drejtë të dëgjojnë të një nga policët. Ju puth, faleminderit, Granta. Ose duhet kesh makinë, ose t'i esh bon rrugëve natën, se ndryshe. Po, edhe më tepër nalojnë naçut, domethënë. Ke kartë identiteti, ha? Kur nalojnë në një botë, domethënë fillojnë të bëjnë si interesant. Lago, i t'nalë të herat se ka shku 10.000 lekë se gja burë kartë identiteti. Florida Çaushi thot kush i dëgjon policët më vllazot. Gjorgjo thot vetë policët janë qesharak. Davis po, po e shifja dietë ndeshja Teuta Apollonia se isha në stadium. Ishe në stadium. Po i shikoja. Po kur erdhen ato forcat e gatshme. Erdhën forcat e gatshme, ishte temperatura 35 gradë dje. Po. Erdhën me antiplume gjëra. Era nuk diskutohet. Era antidjersë, po themi. Era si ato dhomat ku marro kalçetën që ndrohemi, ashtu. Era kundër antidjersës, domethënë. Kundër. Që edhe antidjersa shkrin me atë. Shkrin. Dhe ishin maksimalisht një 7 vjet gjatë. Po bënin si të egër. Gjithatë gjatësi që u mungonte e kompensonin me shkopin e gomës në dorë me një agresivitet. Okay. Davis Kura thot më që sharake është kur bënë si kur nuk i duan legat e të pyesin për kamera iPhone-i. Po, ndodhë dhe kjo, që kur të marrin legat... Ja, ka ndryshuar kjo. Kolo Puqa u dhe thot nuk pranoj zoti polic 10.000 lek, thot sa i hapën birën e mori e ktheu me fund dhe tha sa bira pi unë me 10.000 lek. Varet ku i blem, mund t'i kapë shofert 6 plus 1 për që me. Meri me ka noqa, që janë më një. Kristina Bahollari thot e kam pyetur se ku është pallati i kongreseve dhe më ka thënë nuk e di. Po mi tash ti mund ta kesh bërë në Kuçov. Nuk e di e shkreti. O Arjan! Se, i njef dhe me emre politit e po. Jo, Arjanin. O Arjan! E di që ku është kriqizimi 21? E ku ti ajo? Është një koment që në ka nga Gendi Gërbolli, është super koment, është gogjaj gjatë, do të dojnë një dit një polis shkon të berberi, thot për duqethur. Duke bërë mua bet, berberi thot, e dini ju qa e kam djali në grua, thot polici, djali halë, thot, ju e thot berberi, thot, djali daj, thot, ju e thot berberi, djali teze, ju e thot berberi. Berberi thot, është djalim, polici, a, e kuptoha, thot polici, dhe shkon komisariat, kur arrin aty pjet kolekti ti, e dini ju qa e kam djali në grua, thot, kolega, djali halë, djali daje, djali teze, jo i thot, është quni berberit. Erion Asmeta thot, i kanë thënë baba i tim tek sangiste një makinë tip Forestrat, me lyrje ushtarake, të cilën e kishte marrë për të përdor nga një shok, hëmo, shef, a u lodhe shumë sot. Djali, ky për mua, e pa që me jetë, babi vazhdoj lodhe më pas duke biseduar me të dërsa u largua, shef, a par kjo. Për shumë, ke në një kushëri që ka makinë policie, ushtarake, këshu i respektojnë gjithë rrugës, nuk njofin as një. Safet Prince Doda thot më ndaloi një policë dhe më kërkoi 10 kg mish të that. Turpi Zotit. Mish të that? Mish të that, valla. Pastërma, valla. Pastërma? Koli Misha thot polici thot kosi hat apo pijet.
thithet. Përparim plaka thot ta hiq uniformën dhe dalim tek për tek. Normale, se është nga Tepelena. Ardeniz Gjoga thot më ka pyetur ku është rajoni policis. Ma e ka qenë pak i turbulluar. Ka qenë nga i rajon. 10 orë në asfalt, a kupto, s'ka fare. Valla, tha ç'a është ajo, hëna po diell, po zihemi tapata. Ku diu ka policë valla? Jam nga kjo lagje unë. Sergio më Sergio thotë një birë të ftohtë ose patentën e gjob, princesh Adën e paska ngacmuar kur paska kalu princesh. Dikush më e bukur që më ka thënë një polic përveç komenteve, i falenderoj mjaftëshëm që kanë komentuar, se kemi dashur kom, më thotë një polic një herë, kisha lënë makinën keq dhe kisha lënë me bllokazh. Po. Dhe po priset me dy suvllaqe. Fikë sa çdo. Që i kisha porosit suvllaqet, po priset suvllaqet ndërkohë që shoh policin dal jashtë, takoj policin, thotë mua heqje makinën me njëri, thash ja sa të marr dy suvllaqet, lutem prit. Ndërkohë që sa futem brenda i kishte bërë gati suvllaqet, dal jashtë. Më shef që i mora direkt suvla që më thotë, o vla, si ishe nga Vlora. Po ti qa brej, fotokopjove ato. E pashka se të mori, disclosure, dhe rikthemi prap këtu me një lajmë të lezeqme. Një lajmë rrimë. Pak tjetë që gjua greke është baza e termave shkencorë të ndryshëm, është baza e shumë e shumë termave... Pisejani! Urdro? Edhe një? Vespeljaqe Pisejani. Çka dash thot autorin? Ky është greqishtofob, mund të thotë. Jo greqishtofob, s'është ky se. Po, mundohet ta luftoj fobinë e tij dhe frikën e tij. O ti, kjo është. Janë pikërisht këto fjalë që të bëjnë që të kesh pak frikë nga gjuha greke. Megjithatë ekzistojnë disa lloj çrregullimesh që quhen fobi, pra frikra, shqip. Fobia është frikë shqip. Nuk është frikë, është fryk. Është frik ose kryp, të cilat rastet që do të përmendim janë shumë të ralla, por që ja që ekzistojnë, mos ju duket e çuditshme nëse do të dëgjoni ndonjëherë një person që ka frik nga peladofobia, që është frika nga qerosët. Si frik nga qerosët? Frik nga qerosët. Ja, se shif ka blendin, domethënë. Ai bën. Dhe sot ka ditëlindjen Blend Fevziu. Ti ka një ditëlindje vogël se unë zuar ditëlindje. Është bër baba po, jo, nuk është bër baba, pret një vajzë. Po, atëherë është edhe një fobi tjetër, është një fryk tjetër që është aesoptrofobia, është frika nga pasqyrat apo shikimi në pasqyrë. Këto njerëz kush e di nuk shkojnë dot palestër. Palestër janë këto, domethënë si nuk mund të shohin veten pasqyrë, nuk rregullohen, si i lajnë vëmendje. Imagjinore të mallkosh, po themi ket apën me këto. Qyçja non e vdishme. Krometofobia, frika nga parat, është një tjetër gjë se si mund të kesh frikë nga parat, domethënë është mallkimi më i madh në botë që vute fullani nga kjo. Kush, pra nda lexon të libra? Lexon të vetëm libra. Okej. Okay. Jo, po, ke frikë ti shofësh parat, jo ti kesh. Ti mund ti kesh nëpër bursë. A kupto? Ka eksperiencet, ai mund të pas eksperiencë keqe me legët. Po çaj e hodhën një herë në një kazan të madh me legë i vun zjarrin dhe ai që të merruaj që atë. Po, mbyt. Po, mbyt nga legu, mbyti Skënderbeu. Atëre është një fobi tjetër që është penterafobia, që është frika nga vjerra. Nga penterat. Nga pentera. Që pethera, është petherofobia, që është frika pethera që do thotë vjerra. Po pra, po të duhet ta kenë nga të gjitha. Fronomofobia është një frika nga të menduarit, pra janë fronemofob, do thotë kemë frikë që të mendojnë, në fakt ka shumë njerëz të cilët mas nuk kanë frikë, po përtojnë. Nuk kanë mundësi, do më thënë. Oba, e, da, ose, ose, fobi tjetër është anuptafobia, frika të jeni pa partnere ose partnere, do më thënë. Që gjithë kohës ti jesh i lidhur. Gjimnofobia është frika nga lakuriqësia, pra. Si frika nga lakuriqësia. Pra ti e merë të dashurën... Janë këto që kanë lindë me këmish. Po, kur ka qenë i vogël dhe ka qenë lakuriqë, ose nga to rase që futesh në... Je 4 vjeqë. Po. Futesh në shpi dhe shef gjyshin që mendonë se ti nuk do isha, po është vetëm në shpi, kupton dhe shef gjirat të qudishme dhe të fillon kryon një frikë të... një traumë. Nëse kathisofobia është frika për nga të qëndruarit ulur. Po, vjen nga fjala katho me ulur, pra greqisht. Po si mund të jenë këto njerëzit që nuk ulen? Janë disa pajisje. Si që varen. Janë disa pajisje, janë ka njerëz që nuk flen shtrirë. Janë disa pajisje që të vendosin kështu dhe rrin. Po kur shkojnë në kishë, për shembull ose ulur. Si në kishë. Ulur. Po rrin në një cep, nuk ka asnjë problem. Këto janë ideal për të punuar në gardh. Janë ideal për të punuar në gardh. Absolutisht për të rujt kështu. Se sku e pedalofobia është frika nga fjalët e gjata. Në fakt, vetë fobia është një fjalë e gjatë. Po. Dhe ata nuk e thonë dot kurrë. Fjalën e fobisë. Asimetrifobia është frika nga asimetria. Eufobia është frika nga lajmet e mira. Që është kjo? Frika nga lajmet. Mos pasuj. Po ka fituar 2 milionë, mos pa. Vdiqin ona. Ha?
Okej, thash për çfarë toje. Ti të kishe thon konsetso paleofobia, është frika nga shkopit kinez për të ngrënë ushqime. Po kjo është e kuptueshme sa herë mund të futen hundat apo në sy duke munduar në rastet e para. Emetofobia është frika nga diellat, vjen nga fjala emetos, e diella. Tetrafobia që është tetra që duhet të jetë katër, besoj, frika nga numri 4. Agirofobia është frika nga të kaluarit rrugën, është një sëmundje apo çrregullim mund ta quajmë shumë i rrallë si të gjitha këto të tjerat. A tha za? Por më i shpesh nga këto të para. Kush? Kjo agyrofobia. A tha za agorafobia? A tha za agorafobia. A tha za agora, që do më thënë? Frika se do t'jeni t'haruar. Do jesh i haruar, kështu që bëni nëjë poezi, ose bëni nëjë budalik që mos t'ju harrojnë asiherë, digjni nëjë rajon policie, nuk do harrojnë, pa mëra. Arakibatyrofobia, arakibatyrofobia, pra kështu që të frika nga ndyra kikirikve, kur gjitet në bus, pra. E keni, parasysh, keni ngritë njerë gjalp kikiriku kur... Jo. Jo, po fobia njerëzve. Nuk është shumë traditë e shqiptarëve që kanë gjalp pikëriku, kështu që mbase nuk e dini shumë djesin, por mund të jetë si kletshme derisa mund të kaloj. Tash i deri. Mund të ndodh me gjalp pikëriku që ta kalosh fobisë e ti. Fobi. A thua? Nuk e shpreh nga këtu. Kjo është mëse këtushme. Kjo është prileqen. Taking Back My Love është një super kënga e rikë inglesës. Do vime një lenë për Kosovën. 0 tituj, jo 0 tituj. E morën një në basket. Po, edhe në badminton. Edhe një në handball. Edhe në badminton. Mirë janë në badminton. Edhe në shak, është shkuar mirë toka. Edhe në shashajisti. Flasin pak. Real Madridin, fitoj me Olympiakosin. Po. Brëm darkë për gjithë. Kampion e Europe. Flasin pak për saj përket Kosovës dhe basketbolit Kosovës. Si që dim gjithë që si Gal Prishtina doli tani afër kampion Balkani. Ato ka një tradit gogjat mirë basketboli. Një impact serb, pra. Po, një impact jugoslav, i cili ka qenë edhe shkollat nga më të mija të basketbolit në Europë. Së fund mi FIBA... Fakte qëdishme është që ortodoksët... Po. Ortodoksët... Po, po, absolutisht. Janë të gjithë lojtarë shumë të mirë të basketbolit. Po, Serbia, Greqia, Rusia... Serbi, Greqi, Rusi, Letoni, Lituania, po. Lituania, Estonia. Gogja mirë. Gogja mirë. Ndo shta i kam vënë shumë në si basketbolit. Jo, absolutisht. Po, lajmi i mirë për ne gjithë shqiptarët, ku të që janë është Ja në latë ose në tre pikës, ose në qohet. Tre pikës. Me ndihmën e Zotit dhe shpirtit dhe... Me ndihmën e birit e atit dhe shpirtit shenjë. Unë do shënoj tre pikës. Fap, tre pikësit. Ole! Tjerë, tjerë. FBK-ja, që është Federata e Basketbolit e Kosovës, është pranuar në FIBA, që është Federata International e Basketbolit. Internacionale, po. E di që kej probleme Shqipën se e rritë në Kanada. Kam dhe më thë një dy javë që kam shku në Amerikë, njëta një dy orë, edhe është pranuar, më në fund është mbajtë në Maltë, të gjithë ishin dakord, ka informacione që edhe nga përfaqësues Federatës Kosovare, që edhe Serbia ka votuar pro që Kosova të jetë pjesë e FIBA-s. Vota kundër, do të thotë që edhe Serbi ka votuar pro. Po. Kështu që ishim të gjithë dakord, na bëhet mirë, na vjen mirë sepse Shqipëria nuk shkon dash mirë pra me basketbol. Nuk kemi investuar, është një nga gjërat e pakta të realitetit shqiptar që nuk shkojnë mirë. Jemi më mirë me voleboll, mos kam informacion. Po, jemi lart me voleboll. Me basketbolli, jemi shumë lart. Shpresoj që rrogat janë të kënaqshme në voleboll, duhet të thënë që të gjithë çunat që janë voleballist punojnë part-time kamarier. Po mi tash, që deri diku... Po nuk e them për qunat unë, se qunat nuk kanë faj. Se një sportist elitari duen vetëm 500.000 lek në muaj që të ushqet. Po mi tash i duen palestra më për para tjerë, po pra, që ajtë të mbaj vetën në formi duen minimalisht 500.000 lek në muaj. Kupton? Aq nuk është rroga e volejbolit. Asi jo. Që ti bëjmë tani ne? Po shpesëm që edhe FIFA të ndjegi rrugën e FIBA-s. Përsa ku edhe rroga e simtarit është aq. Që të pranohet edhe në futbol Kosova. Këngë e fundit e Energy Band, asë një si ti. Sa të papam që jemi, e? Bravo, bravo. Veprat tona. Bravo, Efraim. Se nuk e ke tjeshtë. Mos ja përmen emrin Efraim. Se më do nga vrasë të një pëshetë. Nuk bërja si jo. Mos ja përmen emrin. E para nuk është vërdetuar që ka bërdi shka të tjetë. Jo. Êshtë i personaj imaginar dhe ridiku. Po, po. Ku mund të quajmë legendar. Ne nuk e fajsojmë Efraimin. Efraimi është një personaj i cili thuhet Papa turpsin më të madhe në botë thuhet që Efraimi ka falsifikuar klub të tila dhe ka bërë shqitje të vogla, por kjo nuk është aspak e vërtet. Jo, jo, kjo ishte pronari firmës që falsifikon të fishekat që vini nga Kina, dhe më dhe falsifikon të originën, po lajmi vërtet... Uta liqe! Një më mi më falj, më falj. Po lajmi vërtet është që do bët një film Hollywood për këtë muhabet... Atë do të thoja dhe... Kastem! Atë do të thoja.
Faleminderit të gjithë individët jashtëzakonshëm shqiptar, të cilët japin stimuj, japin modelet ndryshme, japin personazhe shumë karizmatik dhe simpatik për Hollywoodin që ne shqiptarët të vazhdojmë ta ndërtojmë imazhin e jashtëzakonshëm si manipulator, hajdut, falsifikues. Siko, nuk jam dakord me ty për sa i përket sepse ka dalë një film, filmi Taken që u fol shumë keq për aktorin Arben Barakatar që luajti mafiozin atje. Filma me mafioza bën gjithë botën, çfarë do thonin rusët? Se në filmat e Hollywoodit rusët janë gjithkohës të këqind. Ça do thonin italianët për mafinë italiane, ça do thonin turqit. Okej, ka filma, ka pas edhe filma që shqiptari ka dalë mikpritës. Antonio Banderas që shkon pi rakë atje poshtë ishte mikpritës etj etj. Tani por i dashur mat, nëse flasim për Rusinë dhe Italinë, ato janë shtete të cilat kanë prodhuar individ që i kanë bërë shumë krenar në jetë. Mirë, dakord. Kanë ai shumë shembuj si baleti Rusia, si lojrat olimpike të zhvilluara, si shkenca jashtëzakonshme, si një nga fuqit më të mëdha në ushtri dhe në ekonomi e kështu me radhë, me më potencë. Që që nuk është se i prish puna i shumë Italia, po një loj, futbolli bukur italian, kultura e bukur italiane, veshja e bukur italiane, moda, makinat, super makinat italiane, kanë shumë shembuj për të mos... Kurse ne dalim vetë me këtë, jam dakord, pra jam dakord për këtë pjesë, po unë them që nuk një grupi caktuar njerëzve që kanë një inteligjencë, një nivel caktuar inteligjencë, nuk mund të gjykojnë një popull të tërë vetëm nga një film. Po mirë, po sigurisht. Atëherë unë personalisht nuk e gjykoj, nuk e gjykoj Kazakistanin nga filmi Borat, se nuk e di si është Kazakistani. Ti nuk e gjykon, por sigurisht që kupton që për sa kohë ironizohet ai shumë Kazakistani dhe shef tilla gjëra, është një shtet që nuk është zhvilluar. Po normal, po që nuk jemi zhvilluar e dim të gjithë. Edhe duhet ta pranojmë. Po pra, po nuk jemi Kazakistan. Do të thotë që jemi gjithë mafioz. Po nuk jemi Kazakistan, dhe po mundohem të tregoj që nëse ti tregon disa modele të caktuara të vetë shtetit, pra që në të gjitha filmat ne shfaqemi si mafia, atëherë do të thotë që kriminaliteti në Shqipëri është realisht i lartë. Dhe për sa kohë neve na intereson që të kemi turizëm dhe të kemi vizitor dhe ne shfaqemi si popull agresiv, si vend jo i sigurt për të vizituar, do të thotë që na prish shumë punë që të përdoren këto gjëra. Nuk jam prap dakord se jo, ka pas mund mos jesh dakord gjithnjë. Ka pas reklam për shembull edhe të Range Roverit që ka bërë reklam viseve tona, ka pas një film tjetër që zgjuar në Kosovë. Po pra edhe nga Top Gear Murata, që ka treguar, nuk ka treguar dashje. Edhe Top Gear që erdhi e përdori makinën për të parë se sa i mirë ishte bagazhi që të bëje një Më mirë dakord tani. Me një njerëz brenda në bagazh. Kam thënë historinë e shkruajnë të fortit edhe ato do të bën si Don Amerika. Po problemi është që nëse do të jemi realistë dhe të flasim, nëse ky është rast po mirë tash debati është kujtur. Nëse ky është rast, janë raste të vërteta ato që janë punat e mafias, që ka mafia shqiptare në Francë, ka mafia. Po pra do të ishte shumë bukur të bëj një film epik ndërkombëtar. Po, duhet të bëhet për Skënderbeun, për shembull, duhet në vend se të tregojnë ignorancën dhe agresivitetin e pak bandave për të bërë një film aksion. Në këtë kontekst ata na bëjnë që të mbasin vlera, po. Në këtë kontekst ata nuk tregojnë autenticitetin e shqiptarëve në këtë zonë. Në këtë kontekst tregojnë që Shqipëria nuk është një vend i sigurt, pra një popull pa vlera. Kështu që na jo, duhet që ne duhet mundohemi krahas kriminalitetit dhe agresivitetit shqiptarëve të tregojnë edhe vlerat po, e jashtë. Po, të tregojnë dhe anën tjetër. Sepse ka shumë modele interesante. Të mundohemi. Për poshtë kësaj, i përshëndesim gjithë këta individ, të cilët na japin mundësinë që të dalim në tregun ndërkombëtar si legenda. Faleminderit. Faleminderit Nardi që Promisius. Është momenti ku... Ata përmë si klabre si. Pse, re? Era. Ala. Ala da mbyllim si klab. Ha, të mbyllim si klab. Ala, si taksi. Isim tu, me Vodafone, miq tan, të cilët na shoqërojnë gjithmonë. I përshëndesim, Vodafone.al për gjithë ju që doni të merrni vesh super ofertat e Vodafone-it. Rrjetet sociale të cilat kanë para ekranit tuaj. Kaluan atje. Imagjinë vërtet. Vazhdoni të na ndiqni gjatë gjithë kohës. Metal Bane më thon shkruani në çdo rrjet social, por t'ju themi edhe diçka që e themi gjithmonë po? Me Radio 105.7 me plot emisione të mira, gallat me trafik për shembull. Kemi çunat e mëngjesit, Anisa VTX, muzikë mirë gjatë gjithë kohës. Po rock and roll, po kemi hip hop, po kemi then and now. Po kemi alternativa, po kemi ku e dim, do me thënë, nëse hap me Radio. Shtë donë, së fund një, së fund një kemi dhe Eurovisionin në orë 11. Kemi Eurovisionin tani, në orë 11, para ditës, kemi Eurovisionin në 105.7 me Radio. Qëfar së mund të dëgjoni, me hip-hop, me një VTX, me një artist caktuar, do me thënë, nëse man me Radio ti informohesh përsa i përket muzikës dhe shqion maksimalisht, për posë kësaj,
Takeoverin duhet ta përmendim edhe njëherë. Ai Dani na ka marrë Instagramin. Ai Dani na ka marrë Instagramin dhe jemi shumë të lumtur, shpresojmë fitore. Dhe thënë marrë mirë inshallah dhe tani xhym. Ktu do na keni nesër, javën e ardhshme, muajin e ardhshëm.